Pas ndutjes masive me rreth 60 ton mbetje mazuti në plazhin e vjetër të Vlorës, ka nisur puna për pastrimin e tij nga 100 ushtarë të repartit të Bunavis. Në pak ditë ky grup do të pastrojë të gjithë zonën në 250 metra të vijës bregdetare. Shefi i shtabit të përgjithshëm në repartin e Bunavis, Wilson Bufazi, u shpreh se operacioni për pastrimin e plazhit është një detyrim jo vetëm kushtetues, por edhe qytetar. Ky operacion, pavarësisht nga natyra dhe për masat që ka, është pjesë e detyrimeve ligjore tona. Brigada sot ka angazhuar mbi 100 forca, mjetet e domosdoshme për vazhdimin dhe normalizimin e gjendjes në këtë zonë. Pjesa e Leshterikut që është përzierë me pjesën e ndotjeve të mbetjes së mazutit, po largohet me mjetet. Pjesa tjetër e mbetjeve që është në brezin e plazhit do të hiqet brenda ditës sotme, në pamundësi për të mbaruar gjithë detyrën sot, kemi marrë për detyrë dhe kemi udhëzuar gjithë forcat e operacionit që të vazhdoj dhe në ditën vazhdim. Mbetjet e mazutit dhe leshterikët e hequr përgjatë vijës bregdetare po mbliten në thas plastik, për të hedhur më pas në vendin e përcaktuar për grumbullimin e mbetjeve në afërsi të Jallisë në Nart. Ndërsa ushtria është angazhuar në pastrimin tërësor të zonës së ndotur, tre përgjegjësit që shkaktuan ndotjen janë pas hekurave, ku presin përballjen me togat e zeza për veprën penale të ndotjes së ujërave dhe hapësirave detare.